Kasani të është një vend i pasur dhe me vlera të jashtëzakonshme në fushën e bimëve medicinale. Në këtë qark rriten disa prej bimëve me vlera kurative shumë të mëdha, siç janë Cerebela, Rigoni, Timusi e të tjerë. Një njohës dhe tregtar ambulant i këtyre bimëve është dhe Levent Leshi. Çdo kujt mund i ketë ndodhur që të paktën një herë Leventin ta ketë ndeshur në rrugët e qytetit, pasi ai prej vitesh vjen çdo ditë nga një fshat i largët i Librazhdit për të shitur bimët mjekësore, të cilat i mbledh vetë në zonat e Librazhdit. Gjatë një interviste me të, ai na tregon se me profesion është gjeolog, por dashuria për bimët bëri që ai të vendosë t'ia dedikojë jetën atyre. Dijet dhe dashurinë për to ai e ka të trashëguar nga gjyshja, e cila gjithashtu kultivonte dhe mblidhte bimë medicinale. Sot mbi 16 vjet të kush unë punon me bimë medicinale, ilaçe popullore. I kumbullojnë në zonën e Librazhit dhe në zonën e Pogardesit Mokrës. Janë bio direkt dhe ke 9% kanë dhënë efektet mira. Këtu në varet edhe ke personi që i përdorë. Duhet të zbatohet receta komplet. Do më honë në mënyrë rigorose receta, ajo është gjithë problemi kryesor. Po nga ana njerëzve, ka interes për këto? Ka interes shumë, për cilën njerëzit i njojnë në përmjet internetit sot për sot. Interneti i ka po thujë që gjitha këto bimët, edhe ka interes dhe thash dhe ke 9% kanë dhënë efekte shumë të mira, në drejtim veshkave, në drejtim të mëlqinjës, në problemet e stresit, problemet e ankthit, problemet e sistemit nervor komplet, për edhe aparatin tretë, do më hanë qarkullimi gjakut, zemës, kanë shumë interes njerëzimi. Por pjesa me madhe njerëzit edhe nuk e njojnë tani këtë loj mjekësin alternative, se kjo futën në mjekësin alternative. Bimët veçantat vështira e është valenina, për shumë që përdora shumë mirë për sistemi nervor, në Shqipëri është e vështirë, është për shembull që merret nga Kosova Artemisa Nula, që është për kancerin e gjoksit dhe të mitrës, për tek grat, që merret nga Kosova. Pastaj Boronica gjendet me pakicë në Kukuz dhe në Tropoj, në vendet veriore. Bimët e egra mjekësore dhe aromatike që gjenden në sasi të mëdha në fusha dhe male, gjithashtu kanë krijuar dhe mundësi për vetpunësim për shumë njerëz. Sektori i bimëve mjekësore dhe aromatike gjeneron rreth 18 milionë euro nga eksporti, i listuar si sektori i dytë më i madh në eksportin bujqësor.